Në këto takime që unë ka bë, a i ka thënë, të uleshim bashkë me Zotin Ahmeti, të të merem i vesh për këtë qështje. I kam thënë, nuk ka asnjë problem. Unë jam i gatshëm, kur të doni që ju të caktoni këtë takim. Dhe si që më është transmituar nga ana e Zotit Zaev, Ali Ahmeti në të dy rastet nuk ka pranuar që të ullët për para zgjedhjeve lokale. Si partner koalicionit që të shohim se cilët janë pozicionet.